Kënaqësi që jeni në studion e Radio Televizionit Ora. Sot shënohet 5 maj, dita e dëshmorëve, dhe tashmë është bërë e zakonshme që kampet partitë politike në Shqipëri të festojnë të ndara, të respektojnë më saktë përkujtimin e të rënëve të luftës në 2 mënyra të ndryshme të veçuar. Përse ndodh kjo? Ka nga ata njerëz që pyesin ende sot që si ka ardhur ky moment që partitë politike në Shqipëri nuk bëhen bashkë në një moment kaq të rëndësishëm për të përkujtuar ata që dhanë jetën për kombin. Këtu ka disa arsye. Një arsye thelbësore është që politika e ditës është gjithmonë e nxehtë dhe sigurisht që edhe ngjarje që lidhen me historinë e Shqipërisë nuk do të thotë patjetër të ketë një lloj unifikimi, qoftë në nderime apo në përkujtime. Por në lidhje dhe me, po themi me 5 majin, sigurisht është dhe një temë e cila është dhe një debat sa ideologjik, aq edhe një debat me studiuesish dhe historianësh të botë kuptimeve të ndryshme, në mënyrë që lidhet me shumë prej simbolikave të sotme, si kanë ardhur sot në shoqërinë shqiptare e tjera me radhë. Ju e përmendët që data 5 maj, dita e të rënëve të luftës së dytë botërore. Në fakt, 5 maj është unifikuar si dita e gjithë dëshmorëve të rënë të vendit. Pra në 5 maj nderohen të gjithë të rënët e kombit shqiptar që nga lëvizja për pavarësi e deri në, po themi, të rënët që ranë në luftën e Kosovës apo shqiptarëve të viseve të Maqedonisë së Veriut, Malit të Zi, Luginës Preshevës e gjithçka tjetër. Pra, siç e shikoni edhe vetë, në mendimin tim, 5 maj që ka qenë një datë e imponuar nga ish diktatura për një ngjarje simbolike, siç ishte vrasja e një të riu komunisti Qemal Stafa, u vendosi një datë që do respektohej për gjithë të rënët e kombit. Dhe sigurisht kjo është një datë që ka diskutime mes njerëzve, disa që duan të nderojnë të rënët e kombit nuk e shikojnë këtë si një datë përfaqësuese. Dhe në mendimin tim nuk është, me gjithë respektin. Dhe unë sigurisht do të preferoja në një datë tjetër ose në një simbolik tjetër. Dhe praktikisht ende sot kujtesa e të kaluarës është dominuar me një sër simbolikash të cilat janë imponuar nga diktatura komuniste dhe kjo në një farë mënyre nuk nxit një lloj pajtimi mes palëve. Pra nuk është vetëm data 5 maj, por siç e dimë edhe data që lidhen 28-29 apo dhe shumë data të tjera që palë të ndryshme e shohin me këndvështrim të ndryshëm, i cili është sa ideologjik po dhe politik sepse lidhet me politikën e ditës, sepse siç e dimë ndarja ideologjike më e madhe mes partive kryesore sot lidhet me luftën e dytë botërore. Pra, kush u formësua si komunist dhe kush u formësua si antikomunist dhe kush trashëgoi një linjë në një palë dhe kush trashëgoi linjën e palës tjetër dhe kjo reflektohet në ditën e sotme. Po, pavarësisht këtyre argumenteve që ju shtruata, nuk do të ishte mirë që të gjendej gjua e përbashkët të paktën në një ditë të tillë? Po, ndoshta po të ishte një datë tjetër e cila mund të gjendet një kompromisi për të përkujtuar të gjithë të rënët e kombit. Mund të gjendet një kompromis. Patjetër që mund të gjendet. Po ndoshta vendi nuk duhet që të qetësohet në një farë mënyrë kjo lloj situate. Patjetër, do ishte diçka me mjaft vlerë, po ashtu shumë prej njerëzve nuk janë shumë komodë edhe me monumentin që ndodhet ku bëhen nderimet, i cili është një monument i bërë në kohën e diktaturës ku ende ka një yll sipër. Dhe shumë kanë kundërshtitë për të gjë. Është folur për ndërtimin e një panteoni të kombit diku në një vend tjetër të Tiranës, i cili do të shërbente për nderimin e të gjithë të rënëve, për shkak sepse varrezat ku janë sot janë kryesisht varreza që lidhen me të rënët e luftës së dytë. Pra ka diskutime të shumta, e cila e nxit këtë ndarje që ekziston sot. Nëse do ishte një ditë tjetër, e cila do të simbolizonte të gjithë të rënët për vendin nga lëvizja për pavarësi deri ditën e sotme, do të ishte e mrekullueshme. Sigurisht duke përfshirë edhe të gjithë trojet shqiptare, sepse dhata kanë shumë e rëndësishme të përkujtojmë dhata, ku mund të jap një ide sa për të filluar, ndoshta dita e vrasjes së Isa Boletinit mund të ishte një ditë mjaft e rëndësishme për të përkujtuar të gjithë të rënët e kombit shqiptar. Këtë vit në fakt përkujtohet edhe 75 vjetori i çlirimit dhe sërish edhe kjo datë për Shqipërinë është e politizuar. Si mund të zgjidhen çështje të tilla të kontestuara në mënyrë ndoshta edhe shkencore, nëpërmjet historianëve, studiuesve, qoftë vendas, qoftë të huaj, a mund të arrihet një gjë e tillë?
Është kthyer një çështje sa politike, por sigurisht edhe një çështje që ha një debat të madh midis kërkuesve shkencor të kësaj teme. Një pjesë e mendon luftën krejtësisht të shkëputur nga çfarë ndodhi me diktaturën, ndërsa një pjesë tjetër ku përfshihem edhe unë që kam të njëjtin mendim, luftën nuk e shikon as pak të shkëputur nga çfarë ndodhi në Shqipërisë me diktaturën komuniste. Dhe këtu nis përplasje e madhe. Dhe kjo pastaj bëhet edhe me elementa apo me detaje të cilat palët tentojnë të kundërshtojnë me njëra tjetrën. Një element mund të jetë pranimi i luftës civile që ka ekzistuar në Shqipëri gjatë kohës luftës. Edhe pse kjo është një temë që gjatë diktaturës pranohej, flitej hapur për luftë civile dhe për historianë të kohës, siç mund të ishte Mbreçi Plasari apo tjerë, të cilët shkruanin që në Shqipëri ka pas luftë civile, por mas 90-s ky qëndrim u modifikua me argumentin se përdorimi një terminologjie të tillë duke sikur i hedh balt luftës apo dhe të rënëve për një Shqipëri të lirë dhe të rënëve në luftën antifashiste. Në fakt, mendimin tim nuk është kështu. Unë mendoj që e vërteta ka më shumë rëndësi dhe gjaku dhe të rënët dhe dëshmorët nderohen duke mësuar të vërtetën. Nëse gjatë luftës nuk thjesht ka pasur një luftë për lirimin e vendit, por unë besoj që ka pasur edhe një luftë ashpër për pushtet, e cila ka shumë nevojë të zbardhet dhe të mësohet së mos nga brezat që po vinë. Këtu është diskutimi i madh pastaj, i cili më shumë është një lloj diskutimi ideologjik që lidhet shumë me të kaluarën komuniste, e cila ka imponuar me të gjitha simbolikën e saj, botë kuptimin e saj. Çdo kush që tenton të jap një argument të ri, qoftë edhe shkencor, konsiderohet shpesh herë edhe si heretik, që është rasti i fundit me një libër të botuar nga Instituti i Studimeve të Krimit dhe Pasojave të Komunizmit me autor zotin Çelor Hoxha, i cili është një libër shkencor. Ka nxjerrë një mori dokumentash të formacioneve partizane të cilët kanë bërë krime gjatë luftës. Dhe një pjesë to i shikon si provokim, pra duket sikur hedh balt mbi luftë. Nuk është kështu në fakt, përkundrazi unë mendoj që zbardhja e krimeve të kohës luftës do të shërbente kaq shumë të sotmes për të kuptuar se çfarë ndodhi atëherë. Sepse shumë edhe prej partizanëve apo krave të tjera jetën në luftë e dhanë duke u vrarë pas shpine. Madje edhe dita sot e 5 majit, që është vrasja e Qemal Stafës, një komunist të ri, ka shumë dyshime dhe arsyetime serioze, të cilat hedhin dritë edhe thonë që ai mund të vrarë pas shpine. Pra u çuan në Grack tek italianët që ai të vriteshe. Këto janë gjëra që duhen thënë, mendoj unë, i duhen debatet dhe ka ardhur koha që një palë të jetë më mundi hapur. Dhe në vende të tjera ka diskutime të tilla të forta, e kanë përjetuar dhe në shoqëri të cilat kanë pasur dhe një traditë reformuese apo një shoqëri më të hapur, më të emancipuar, kanë qenë më të gatshëm për ta pranuar. Unë marr shpesh rastin italian, ku është pranuar lufta civile ndodhur gjatë luftës së dytë botërore, por në Sloveni ka një diskutim të tillë, në Jugosllavi ka pasur gjatë një diskutim të tillë, edhe në mjaft vende të tjera, sepse gjatë luftës ka pasur edhe një përplasje të madhe mes formacioneve ideologjike, komunistët me antikomunistët. Në Shqipëri një pjesë e caktuar nuk e pranon, por sot shumica e studiuesve, sidomos ata të huaj, e pranojnë që këtu ka pasur një përballje të fortë midis shqiptarëve që e konsiderojnë si një lloj lufte civile. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të pranuar. Por në këtë pikpamje unë mendoj që askush nuk duhet ndihet i indinjuar që tregimi i krimeve të bëra nga një grup i caktuar gjatë luftës nuk hedh balt mbi gjakun e tyre tjerëve, por përkundrazi do evidentonte sakrificën e tyre, do të jepte më nder atyre, sepse çdo kush që ka marrë armën dhe ka dalë për të liruar vendin meriton një respekt i jashtëzakonshëm, ashtu si çdo kush që ka tentuar që ta përdorë këtë gjë, të bëjë dhe krime për pushtet, duhet evidentuar në anën tjetër. Pra, historia është me ngjyra e duhen treguar të gjitha. Po nga ana tjetër, mënyra se si po zhvillohet ky debat dhe sulmet që janë fokusuar edhe tek drejtori i Institutit Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit, zoti Agron Tufa, i madje ka bërë edhe një padi penale për këtë çështje. Kjo mënyra nuk është pak shumë e ashpër duke sikur të kujton atë luftën e klasave, nga mënyra se si është përqendruar biseda? Unë mendoj që ju e keni kuptuar vërtet mirë, e keni perceptuar vërtet duhur të përplasje, e cila në një farë mënyrë tregon dështimin e shoqërisë shqiptare me të kaluarën. Përdorimi i kësaj gjuhë të ashpër deri me terma si vrasjes me pagesë apo
për shkak se ka një mendim të kundërt edhe tenton të bëjë punën e vet, siç e kërkon dhe ligji, tregon se sa nihilist ka qenë shoqëria në përgjithësi me të kaluarën e komunizmit në veçantë. Dhe Shqipëria është nga ato pakta vende ku me komunizmin nuk është marrë seriozisht, është marrë sa për sy e faqe, pra flitet pak për krime, flitet për diktaturë, por njerëzit përgjithsisht ose ata që kanë përgjegjësi për të bërë një transparencë të kaluarës, nuk e kanë bërë të gjë. Pra ne ende sot flasim për hapje dosjesh, ne ende flasim sot për krime të pandërshkuara, ende flasim për fakte të panjohura. Ju e vini re që 30 vjet masonjës së komunizmit ende publikohen fakte të panjohura, siç është rasti ditët e fundit për deklasifikimin e mjaft dokumenteve që lidhen me figurën e Verogës apo bisedat e tij etj. Me radhë. A ja kemi dalë me të kaluar? Me sa duket jo. Nuk merren direkt me diktaturën, po merren me luftën, po gjithsesi simbolika aty është. Dhe në farë mënyre kjo tregon që në Shqipëri do duhet ende kohë që të kemi një diskurs tepër normal, jo thjesht për të pranuar krimet, sepse por edhe për të ndëshkuar ato. Jemi një vend që s'kemi ndëshkuar as si kriminal. Ndëshkimi doja të ndaleshim. Dhe gjetja e këtyre përgjegjësve, këtyre personave që kanë sjellë edhe krimet më pas, do të ndodhë ndoshta në një kohë më të vonë, ndoshta me ardhjen e drejtësisë së re, kur pritet që të kemi një rezultat në këto çështje hetimore. Ndoshta duhet ngrihen akuza nga ish burgosurit politik, ndoshta në mënyrë më të organizuar, si mund të zgjidhet edhe juridikisht ndoshta nëse. Në fakt Besmira, kjo gjë është duke ndodhur. Ndaj dhe reagimi i një pale e cila është shumë e lidhur me të kaluarën komuniste është kaq e fortë. Në ç'kuptim kuptim është duke ndodhur? Janë me disa dhjetra njerëz që punojnë në sistemin e drejtësisë, të cilët tashmë ndihen të kërcënuar, për shkak sepse kushdo që ka punuar në strukturat e ish diktaturës kriminale duhet të ikë nga sistemi i drejtësisë. Po këta janë disa dhjetra dhe këta po e ndjejnë lakun dal nga dal dhe disa për tyre kanë filluar të bëhen dhe publik dhe disa për tyre kanë filluar të reagojnë dhe ashpër. Pra, ardhja në këtë moment ku procesi ligjor po rihapet dhe po futet ligji në lojë, sigurisht po tensionon situatën. Ka pasur edhe element mjaft interesant. Një ish drejtor burgu nuk është çudi që t'i hapet një proces për krime kundër njerëzimit në Gjermani, sepse është për shtetas gjerman. Pra kjo është çështje e cila nuk do gjej qetësi dhe dal nga dal letra do hapen në sensin që disa krime do shkojnë drejt një ndëshkimi të tyre. Por në aspektin legal, pra që është më eminent dhe rasti tipik është me reformën e drejtësi ku ligji nuk pranon që ish funksionar, prokuror, gjyqtar, hetues që kanë marrë pjesë në proceset punëtuara politike, nuk duhet të punojnë më në sistemin e sotëm politik, në sistemin e sotëm të gjyqësorit. Në këtë pikpamje, temperaturat janë nxehur shumë, sepse ju e kuptoni që lidhja e këtyre personave është shumë e fortë dhe unë besoj që debati sotëm është i lidhur me këtë çështje. Pra, janë disa dhjetra personazhe të cilët kërcënohen direkt nga ligji sot, për shkak të një grupi tjetër njerëzish të cilët fal punës tyre dhe devotshmërisë tyre kanë bërë të mundur të ekspozojnë këto krime edhe të nxjerrin më tej, dhe ata ndjehen të kërcënuar dhe nuk duan të humbasin pushtetin që kanë. Më vonë do bëhet dhe më ashpër kjo, të jeni të bindur. Besoni se do të bëhet ky verifikimi i kandidatëve, do të hapen përfundimisht këto dosje të shumë pritura? Po bëhet, është duke u bërë, ka disa që tani janë prekur, do ketë dhe më shumë, sepse ju keni vënë që dhe procesi vettingut është tepër i avashtë. Janë mbi 800 njerëz që duhet kontrollohen, tani e kontrolluar ku diun më pak se 1/10. Pra do duhet shumë kohë, do të jeni të bindur që çdo kush që rezulton me dosje do duhet të largohet nga sistemi. Dhe kjo është çështja e cila nuk ka ndodhur përpara në Shqipëri dhe është një temë mjaft delikate. Dhe unë mendoj që në këtë moment shoqëria shqiptare dhe veçanërisht politika duhet të tregojë një vullnet më të fortë dhe nuk duhet ta lëshojë situatën nga dora, në sensin që duhet i dalë zot. Fakti i sulmeve të ashpra ndaj Institutit të Studimeve të Krimeve të Komunizmit tregon që shoqëria është shumë apatike, e friksuar deri diku, dhe nga kaluara komuniste apo dhe nga njerëzit që kanë pasur pushtet në të kaluarën dhe që kanë ende. Por unë mendoj që është momenti që tani që shoqëria shqiptare duhet të jetë e gatshme që të përballet me të kaluarën, veçanërisht me krimet e së kaluarës. Dhe meqense jemi gati drejt fundit, sa larg është Shqipëria drejt gjetjes së një rruge ndoshta të përbashkët për të përballur me të shkuarën, ndoshta që mund të na çojë edhe në krijimin e një
kulturë kujtese, do të thoja unë? Shumë e drejtë, me sa duket jemi ende larg. Unë mendoj që ndoshta edhe një 20-30 vite të tjera do të duhen. Do duhet një gjeneratë e re njerëzish, ndoshta njerëz që kanë studiuar në perëndim, që kanë një perceptim ndryshe, që janë më të hapur për të bërë kompromise, më të hapur për të pranuar të kaluarën. Sot nuk e kemi këtë gjë, për shumë arsye, si që i përmenda dhe më përpara, që nuk ja vlen të i përmendim sërish, por me sa duket do zgjasë edhe më shumë në kohë. Sa më shpejt të bëhet, pra esenci, sa më shpejt shoqëria të ketë një kulturë të kujtesës më të madhe, do jetë një shoqëri më e mirë. E kjo ka rezultuar dhe me vendet e tjera të lindjes. Vendet e cilat kanë ditur të përballen më fort me të kaluarën komuniste dhe të shkëputen nga njerëzit e diktaturës apo edhe nga shumë probleme tjera të saj, kanë avancuar dhe më shumë. Është një shprehje e famshme, shprehje e njohur që me njerëzit e diktaturës nuk mund të bësh demokraci. Unë nuk po them që do të kemi ligj ilustracioni, por disa shkëputje të mëdha kemi nevojë. Jo thjesht mentale si perceptojmë të kaluarën, por edhe me individ të caktuar. Duket që jemi larg, përderisa dhe politika është kaq e ashpër, partijake, sulmuese, që janë dhe pasohet që lidhen me diktaturën, ndoshta në një të ardhme tjetër, unë mendoj që do na duhet edhe një 2 ose 3 dekada, sigurisht që shoqëria do të jetë më e hapur dhe më e paqët për të pranuar të kaluarën. Fatkeqësia më e madhe është që sot shoqëria shqiptare në mendimin tim është një shoqëri e cila është e goditur, e drobitur, e frikësuar dhe e pamundur në masë të madhe për të përballur të kaluarën. Dhe ende sot ndihet ndarje e madhe që e bëri diktatura në Shqipëri, pra dikush që lidhet me një pjesë të glorifikuar, të mbarë, që të në të dhe me dikush që është përndjekur, është persekutuar, në farë mënyrë është ende sot i harruar dhe i përbuzur. Faleminderit, zoti Kapri, për këtë bisedë. Kënaqësia ime, faleminderit. Do të njihemi tani me parashikimin e motit. Mirëmbrëma të dashur teleshikues të Radio Televizionit Ora.